Shikues të ndëruar, mirë mbroma, përshëndetje nga ekrani i News 24. Ky është emisioni Alert dhe vjen në këtë puntat me një temë për një nga shtresat më të pambrojtura, më të pafajshme dhe ndoshta edhe më të paditura në raport me gjithçka që i kanoset konsumatorit, por në raport në veçanti me sigurinë ushqimore. Bëhet fjalë për fëmijët dhe tema e këtij emisioni, pra ne e morëm spunton nga ngjarja e para pak ditëve në Shkodër, në postrim të Shkodrës ku 60 fëmijë u helmuan nga shërbimi i një fast foodi aty ngjitur pranë shkollës. Nga përgjigjet e Institutit Shëndetit Publik, rezultoi se fëmijët ishin prekur pra nga salmonela, pavarësisht se nuk u saktësua nëse ishte salmonela në produktet ushqimore, qoftë mishin në ato xhirot e famshme që shohim në çdo fast food apo në produkte tjera ushqimore, apo edhe nëse dikush nga stafi ka qenë i infektuar, qoftë ose edhe enë të kontaminuar nga salmonela. Ne do ndjekim një material të shkurtër dhe kthehemi pas pak në studio. Pak ditë më parë, në postrim të Shkodrës, 60 nxënës të një shkolle nënvjeçare u helmuan nga ushqimi një fast foodi, pranë vendit ku ata vënë mësim. Pas më shumë se 24 orësh, u deklarua se fëmijët ishin prekur nga salmonela. Nga drejtoria e Shëndetit Publik u njoftua për pranitë të salmonelës, por nuk u saktësua se cili ishte mbartësi, mishi që ndoshta nuk ishte arritur temperaturën deri në brendësi, ndonjë produkt tjetër në fast food, apo ndonjë prej punonjësve që mund të ketë qenë i prekur nga salmonela dhe ka përcjell tek fëmijët me anë të kontaktit me ushqim. Gjithsesi, kjo ka më pak rëndësi kur mendohet se qindra mijëra fëmijë në të gjithë vendin janë të rrezikuar nga helmimet ushqimore apo probleme të tjera për disa arsye. Së pari, në shumë qytete të ndryshme, por edhe në Tiranë, ende nxënësit e shkollave blejnë produkte ushqimore si byrek, sanduiç, croissant e të tjerë tek tregtarët ambulant që nuk garantojnë asnjë prej hallkave të zinxhirit të sigurisë ushqimore. Risk tjetër për këta fëmijë janë edhe fast foodet pranë shkollave të tyre, tek të cilët mungojnë kontrollet rigoroze, matje shpesh të parametrave të vajit, mostra të marra dhe analizimi i mishit dhe produkteve të tjera. Dhe faktori kryesor për riskun që u kanoset fëmijëve nga ushqimi janë vetë prindërit. Këta të fundit, për të treguar se kanë para, të dhënë më tepër pas celularit apo pas karrierës, kanë gjetur një rrugë më të shkurtër, t'u japin fëmijëve lekë që të blejnë jashtë. Policët bashkiak, pavarësisht nismave, duken të dorëzuar për të zhdukur këtë fenomen, ndaj përkujdesja më e mirë për këta fëmijë duhet të nisë në familjet e tyre, nga prindërit e tyre. Ndërkaq, prej afro një viti, në Tiranë ka nisur një fushat ndryshe, ushqehu shëndetshëm, merr bukë me vete, është një nism e Agjencisë për mbrojtjen e konsumatorit, Bashkisë së Tiranës, që po zbatohet prej muajit nëntor të vitit 2018, në bashkëpunim të ngushtë me Drejtorinë Arsimore Rajonale të Tiranës. Qëllimi i fushatës është edukoj tek fëmijët zakonet mbi ushqyerjen e shëndetshme, siç është buka me vete, duke qenë se zakonet mbi ushqyerjen e shëndetshme në fëmijëri mund të zgjasin për të gjithë jetën. Fushata merr bukë me vete adresohet te grup mosha 6 deri në 10 vjeç dhe prindrit, kujdestarët e mësuesit e kësaj grup moshe, dhe risjell vëmendjen tek rituali i bukës me vete. Gjatë orarit të pushimit të madh në shkollat publike të Tiranës, fushatës ju shtua këtë muaj pranë muajit shtator-tetor 2019 edhe informacioni mbi sportin. Jemi rikthyer në studio pas këtij inserti dhe un kam të ftuara sot dy zonja, është Rudina Hoxha, drejtore Agjencisë për Mbrojtjen e Konsumatorit Bashkia Tiranë. Mirë se erdhët. Faleminderit që pranuat ftesën. Dhe profesor Najada Çomo, shefe e shërbimit infektiv në Qendrën Spitalore Universitare. Faleminderit shumë ftesën. Faleminderit që kanë me juve. Doja ta nisja në fakt bisedën, pyetja ndoshta është për të dyja sepse ju në të dy rastet lidheni direkt me punën me këta fëmijë, por edhe jeni prind vet. Sa të rrezikuar janë fëmijët nga shitësit? Qoftë ambulantët që herë gjenden me shumicë në disa zona, herë me pakicë, pra numër më të reduktuar, por edhe nga shitësit ambulantët në thonjza, fast foodet, byrektore, pranë këtyre shkollave. Atëherë, sa të rrezikuar, përsa i përket pyetjes tuaj, më tepër ne duhet mendoj se duhet analizojmë pikërisht atë periudhë që fëmia është jashtë kujdeset prindërorë, pra ndodhet në ambjentet e shkollës në rastin konkret. Dhe unë mendoj që ajo çka duhet bërë dhe që besoj se na prek gjithëve dhe si prindër radhë parë përpara se të jemi drejtues institucionesh,
është ne jemi ne të parë që duhet kujdesemi për shëndetin e fëmijës. Dhe duke menduar që sa orë shpenzon fëmija dhe në rasin konkret nëse fëmija do jetë në një shkollë publike ku nuk kemi brënda orarit, orë të caktuar apo menca ku fëmijët konsumojnë mushimin, njemi ne si prinder ata të cilët duhet të mendojnë përsa i përket me qëfar do shjetë fëmija në gjatë këse periude që nuk është në kujdesin tonë. Dhe për këtë qëllim, më mendoj që ka të bëjë shumë dhe pjesa e ndërgjegjësimit dhe prandaj ashtu si dhe u thani insert dhe falenderoj edhe insertin që i kishte prekur më së miri dhe fushatën merr bukë me vete. Kjo ka qenë pikërisht dhe ajo nisma që institucioni jon ndërmori dhe prej dy vitesh tashmë në vitin e dytë është duke bërë një ndërgjegjësim në të gjitha shkollat publike të qytetit të Tiranës. Do ndalemi, kemi pjesën e dytë, do t'i kushtojmë pak më shumë kohë fushatës. Ajo që ka unë them është që duhet jemi të përgjegjshëm ne si prindër në radhë parë që të kujdesemi që fëmija të konsumoj pikërisht produktet shëndetshme. Doktoresh Çomo, të gjithë ata që preken nga helmimet ushqimore, po ndoshta problemet tjera që vinë ndoshta nga ushqimi, përplasen tek ju në QSU-të. Në repartin tuaj, pra tek shërbimi informativ, jo vetëm nga Tirana, por edhe nga rrethe në shumë raste. Nga se vinë kryesisht këto helmime ushqimore dhe çfarë shkaktojnë tek fëmijët? Në përgjithësi tek njerëzit, po në rastin konkret tek fëmijët. Unë do shtrija në gamën e personave që infektohen nga ushqime apo nga një ujë dëmtuar, i kontaminuar, apo nga ushqime të keq mbajtura. Dhe me thënë vërtetën, fëmija edukohet dhe nuk lindi edukuar me çfarë do ushqehet. Kështu që pjesa që tha zonja lidhur me ushqyerjen është detyrë prindërore. Megjithatë, nuk është vetëm ky grup moshe që preken nga infeksione të ndryshme, me natyrë virale, me natyrë bakteriale, me natyrë parazitare, ose me natyrë që ti nga një antibiotik që je duke marrë mund të kesh çrregullime të tubit të rretës, sikurse është e vjella apo jashtëqitja e shtuar gjatë 24 orëve, atëherë grup mosha që preket është nga mosha 0, pra që fëmija lind deri në moshën që personi ka. Natyrisht që ka një popullat që është më ekspozuar. Popullata që është më ekspozuar janë ata që duan të hanë ushqime të shpejta, atraktive në pamje, dhe kushdo nga ne kur ecën atraktohet nga një ushqim që shikon i gatshëm, qofti fast foodit, qofti paketuar dhe unë personalisht nuk jam kundra këtyre vëndeve që ofrohen ushqimet. Unë personalisht jam që ata të mirëmbajnë higjenën nga ana e kushteve të ushqimit që ata ofrojnë, pra të kenë higjenën e tyre personale, sepse mbi të gjitha kanë riskun që mund të infektojnë personat të tjerë me ato ushqim që janë duke tregtuar. Pra janë dy popullata. Jam shumë dakord. Njëra që ofron dhe njëra që blen. Paktën të rriturit e din e mund ta marrin përsipër edhe riskun. Fëmijët janë më të painformuar. Unë do ju thosha që të rriturit janë shumë pak të edukuar te kjo pjesa, lidhur me, por janë koshient për veten e tyre dhe nuk kanë informacionin e dur. Domethënë, kur ti thua që laj duart, duhet një gjë shumë e vogël. Ndërkohë është një gjë shumë e madhe sepse nëse ti konsumon një ushqim që ai është i pastër, po duart të tua janë të palara, pra janë të infektuara, atëherë ti ke bërë një autoinfeksion nga mungesa e higjienës tënde, pa përjashtuar, ashtu si kurse thatë juve, apo zonja, që ushqimet që ne marim, duhet të kemi kontrolin tonë në mëndjen tonë, dhe natyrisht kjo varet nga populatat caktuara. Një populate që është në kushtet vështira sociale-ekonomike, ju siguroj që e populat nuk ka mundësi blerjeje. Pra e popullat ushqehet në kushte shtëpie, sepse familja nuk ka mundësi ekonomike për t'i dhënë atij fëmijë monedha për të blerë diçka për ta konsumuar. Kështu që pjesa më e madhe i takon personave që kanë kushte, po them, mesatare dhe të mira të kushteve ekonomike, që kanë mundësi që ai fëmija në vend të marrë ushqimin që e ka të përgatitur nga prindrit, nëna ose babai, për shkak të barazisë gjinore të dyja të barabartë për të ofruar për të bërë dhe një ushqim i përgatitur në shtëpi është një gjë fare e kollajt, me thënë vërtetën, me një kusht të vetëm. Sepse jo gjithmonë ushqimi që ka dhe pjesë risku pastaj patjetër. Pa diskutim që po se varet çfarë merr. Për shembull temperaturat e larta, nëse ti merr sanduiç, nëse ti merr një sanduiç që ka majonezë brenda, ti e përgatit në orën 7 dhe konsumon në orën 12, atëherë ushqimi që ti ke marrë vetë mund të jetë i rrezikshëm, kështu që
brenda ushqimit që ne themi për të marrë fëmia, duhet të ofrosh atë ushqim i cili nuk prishet gjatë orëve, ai në gjatë orëve që fëmia e mban. Kështu që edhe përgatitja e ushqimit, pra dalim te teoria e ushqimit shëndetshëm që ofrohet një fëmijë. Këshillat për kacë me një fjalë që jo vetëm mënyra e mbajtjes, por edhe produktet të cilat do marrin, do marrim me vete, se si ato t'i zvendësojmë pastaj edhe me pjesën e të ushqyeshme, si të shëndetshme, të shëndetshme, më fal. Siç është rasti konkret që zonja doktoresha përmendi majonezën. Pra, ajo çka ne bëjmë në pjesën tonë sensibilizuese, ne futemi edhe te pjesa se kush janë produktet e shëndetshme. Pra, se si atë majonezën ne ta zvendësojmë me një produkt tjetër i cili është më i shëndetshëm për fëmijën, siç është op apo një gjiz pakrik apo një sar. Pra, kur ti fut ka mënyra plot. Ideja është që t'japim, të mundohemi që në atë çka bëjmë t'japim sa më shumë informacion. Të gjithë janë të hetur për informacion, të gjithë janë të hetur për pjesën për të njohur se kush janë produktet e shëndetshme dhe më pas pastaj që ta aplikojmë atë edhe në. Pa tjetër, zonja Hoxha, ju jeni Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit dhe që nga emri, dhe më dhe ne si konsumator e kemi, konsumatori vërtet është shumë ju ju ngarkojmë me një farë përgjegjësie, për te pjesës institucionin si AKU që ka lidhën të rësimi sigurin në shimorë, për të pakën për pjesën e bashkisë Tiranë. Gjedhëni përbalë dy palë ambulantësh, qoftë një pjesë janë ata që trektojnë të kanëgjilat shkollave me të pak në numër apo të shumtë. Kjo pastaj do të diskutuar, kemi edhe një insert nga policia bashkiake në pjesën e dytë, dhe një pjesë tjetër që janë fast foodet apo byrektorët, që janë si subjekte të ligjshme, por që në momentet e pushimit të nxënësve, në pushimit e gjata, ju servirë me tepsia produkte ndryshme, sanduiqe, byrek e tjerë. Cila ka qenë iniciativa juaj si AMK, në bashkëpunim pa dyshim me policinë bashkiake apo në tërësi si bashki, për ti luftuar këto fenomene? Atëre, Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit... Cilat janë subjekte që në pak në individve nuk e çfarë i bën, që është nipti apo tjera. Pse këtu po futemi në çik në pjesë teknike. Ideja është që vërtet Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit është një institucion i cili është në varësinë e Bashkisë Tiranë dhe në asnjë moment nuk diskutojmë që nuk është kompetenca jonë, është e institucionit tjetër, sikur në ju përmendët policinë bashkiake, që unë mendoj që nuk është vetëm e policisë bashkiake kjo ky fenomen që ne përmendëm, pra plani masave duhet të jetë më i gjerë, sepse policia bashkiake vërtet është me pjesën e ambulantit, por nëse ne do flasë për një produkt të gatuar apo produkt të gatshëm, atëherë futen dhe institucione tjera. Në parimin e gjës, unë mendoj që këto janë fenomenet të cilat duhen ndjekur me të gjitha institucionet bashkë, ashtu se që është dhe vetë drejtoria arsimore, sepse po diskutojmë një tregti cili ndodhet në ndodh në oborin e shkollës e cila është... Pra, ideja është grani dhe realisht me fjalë në gjithë punën që ne bëjmë është se si t'i zidhim këto gjëra, se si mos të kujtojmë në momente si që ndodhë ngjarja që ju përmëndët në insert, dhe hajde të ngrihemi institucionet, absolutisht jo. Ideja është që çdo institucion, brënda atyre kompetencave që ka, duhet bashkëpunojmë sa më shumë e njëri tjetrin, si në nivel qëndror dhe në nivel lokal, është pjesë që ne jemi përfaqësim, për të bërë më të mirë në këtë drejtim. Pra, nuk ka gjëra të ndara me thikë. Pra, ashtu si kundër, kontrollet duhet jenë të shpeshta, por nga ana tjetër, unë vazhdoj të mendoj dhe vazhdoj të them që më e rëndësishme është sensibilizimi. Më e rëndësishme fillon të edukime. Ky është në fakt qëllimi edhe këtij emisioni për sot, pakën për të edukuar. Pra, të gjithë të bëjmë atë pjesën, ashtu sikur se themi institucionale, por edhe prindërore. Pra, të gjithë të bashkojmë dhe të mendojmë se si të zbusim sa të mundemi këto fenomenet cila ndodhen ashtu si dhe me shqecin ambulant, i cili nëse do t'i futemi pasaj diskutimit që shqeci ambulant duhet e ishur që aty është e pa diskutushme që nuk duhet kemi. Por të garantoj, pavarësisht se unë përfaqësoj një institucion tjetër, të garantoj që policia bashkiake është e pranishme çdo ditë në orarin e... Pa diskutim, por është luftë e humbur, sepse individi shkon shtëpi, bën sanduiqe të tjera aty. A, bravo. Pra kjo është e gjitha. Ideja është se si të sensibilizohemi të gjithë bashkë dhe të kuptojmë kush është më e mira për fëmijën tonë. Pra, unë mendoj që më e mira në gjithë historisë, mos i japim fëmijës lek. Në asnjë moment.
sidomos në periudhën që ai është nuk është në kontrollin e prindit. Sado kemi qenë vetë fëmijë, kemi dhe fëmijë, fëmia është e prirur për gjëra të cilat nuk janë që ti të përmbushin atë vaktin e ushqimit. Ai dhe nëse ti jep një lek, do vetë do blej një biskot, një nuk e di, pra nuk e mbush atë vakt. Pra të fillojmë se cilin mbajmë përgjegjësitë veta, që si këtë proces pastaj në fund të gjës të jemi me sa më shumë produktivitet. Sa më pak fëmijë të cilët shpenzojnë lek gjatë orarit të pushimit të madh, dhe sa më shumë fëmijë të cilët konsumojnë atë ushqim të cilin prindi ja vendos me vete, dhe të gjithë dhe fëmia në fund të ditës u shet shëndetshëm, por edhe ti si prindi i qet e di se çfarë të ka konsumuar fëmia. Pra, në rastin se i ndodh diçka, thua pak një abraun, nuk më iku nga pra, padia. Pra, të mundohem pa diskutim më, të gjithë institucionet ashtu si emri i emisionit tuaj duhet të jemi alert për sa i përket, jo, realisht përgjegjësive që gjithë secili nga ne ka, duke futur këtu dhe pushtetin vendor, por edhe pushtetin qendror, pra AKU-në, gjithë institucionet, që këto fenomene të minimizojmë sa të mundim, sepse nuk besoj se ka njerëz që dëgjon lajme të tilla dhe nuk bëhet keq. Diçka përshtuar, apo do kaloj një... Si ta mendoni? Jo, atër, unë do e kthehesha te ju, por në lidhje, ju përmendët çështjen e higjienës e kushteve të fast foodeve tjera. Elda Çuka është kimiste në profesion, është ekspertë për sigurinë ushqimore dhe ishtë përgjegjës e sektorit të ushqimit në Autoritetin Kombëtar të Ushqimit. Ne kemi biseduar me te, kemi një mini intervistë 2 minutëshe se si duhet kontrollohet një fast food nga autoriteti, mënyra e marrjes mostrave, higjiena e stafit e tjera. E ndjekim themin në studio. Fast foodet duhet të zbatojnë kërkesat dhe kushtet e përcaktuar në ligjin e ushqimit, si dhe kërkesat e përgjithshme dhe specifike të higjienës. Kontrolli zyrtar orientohet në tre drejtime: kontrolli i kushteve higjieno-sanitare, kontrolli i procesit tekniko-teknologjik dhe kontrolli i dokumentacionit që shoqëron produktin apo të stafit dhe të punonjësve në fast food. Është shumë e rëndësishme kontrolli i lëndës parë dhe përbërësve të tjerë që do të jenë pjesë në përgatitjen e ushqimeve. Këto produkte duhet jenë të shoqëruara me raport analizë, me certifikat origjine dhe të kenë etiketë rregull. Monitorimi i produktit vaj, vajrave vegetal, që përdoren kryesisht për skuqje në fast food, bëhet ndërmjet tolarimetrave për të përcaktuar cilësinë e vajit. Nëse ka kaluar në një periudhë të gjatë skuqjeje, atëherë ai ka krijuar precipitate në fund, mund të ketë krijuar shkum, ka ndryshuar ngjyrën dhe nuk është më i nevojshëm për të përdorur dhe është i dëmshëm për konsumatorin. Një ushqim i dëmshëm ose i papërshtatshëm për organizmin e njerëzit do të prishte gjithë ekuilibrat e brendshëm të tij dhe kryesisht shkakton intoksikacione, të cilat vijnë nga patogjenë të ndryshëm. Tregtarët ambulant janë të rrezikshëm për nga vetë natyra e veprimtarisë që ata ushtrojnë, pasi ushtrojnë aktivitetin e tyre në kushte ambientale të hapura, në kontakt me ajrin, që është burim kryesor kontaminimi. Produktet që ata tregtojnë janë të ekspozuara në ndryshimin e temperaturave, kështu që nuk mund të ruajnë dot kushtet optimale. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka pajisje për inspektimin e fast foodeve, siç janë termometrat shufër, polarimetrat, bokserat frigoriferik, të cilët shoqërojnë mostrat për në laborator, por këto nuk janë të mjaftueshme, ndërkohë ka edhe mungesa të tyre. Kthehemi në studio pas kësaj deklaratës të zonjës Çuka, të cilën e falenderojmë. Për qenë transparent me publikun, pa diskutim me dy zonja që janë në studio, sepse farë mirë gjithë mund mendojnë përse nuk thirret AKU ftohet të flasi një ish punojse e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. AKU nuk pranon të vinë në emision, kjo është e pesta herë rresht që e ftojmë, sepse gjitha emisionet në vazhdim pranë vijim kanë qenë për sigurinë ushqimore. Dhe për rastin konkret, me datën 11 tetor, pra ditën e premtes kaluar, i kemi dërguar Autoritetit Kombëtar të Ushqimit një kërkesë me disa pyetje. Në lidhje me kontrollin e fast foodeve të byrektorëve, ndër pyetje, domethënë disa nga pyetjet janë sa kontrolle janë bërë gjatë vitit 2019, sa matje vaj janë bërë, sa mostra janë marrë, po për mishin që përdoret aty nëse janë marrë kampion për analiza, nëse po, nëse raste dhe cilat janë rezultatet e tjera. Sa probleme. Gjithmonë Autoriteti Kombëtar i Ushqimit e gjen nga një mundësi për një hile të vogël dhe po me datën 11 tetor, pra të premtën e kaluar, në orën 5:49 pas dite, ka kthyer një përgjigje jo ne, i ka dërguar një njoftim për mediat, rutinën e përhershme të gjitha mediave, pra jo
kërkesës tonë, duke quar një raport tjetër, pra një dhëna për numrin e kontrollit fast food në raport në fillim, pra në fillim të shkollave, ka një numër inspektimesh e tjera, tjera qoftë në Tiranë, qoftë në rrethet të tjera, por që ka pa diskutim problematika, do më nësarë si raste, por në asë një moment nuk kanë sjaruar se qëfar problematika është ka pasur konkretisht. Nëse ka pasur probleme vaj, nëse ka pasur probleme mishi aty, nëse ka pasur probleme shëndesore stafi, etjera, etjera. Gjithsesi, për ta mirë kuptuar akë unë her pasere, në raportin e kontrolit lartë shtetit për vitit 2017 dhe 2018, ishin planifikuar pra në buxhet për të blerë nga ky institucion, aparate matëse për cilësin e vaj 60 dhe janë blerë vetëm 33, ndërsa kite pasaj tjera për marje mostre ishin planifikuar 12 dhe është blerë vetëm 1. Do shta dhe për këtë arsyur mungojnë her pasire marje mostreve apo problematika tjera që shfaqë gjithmonë autoriteti kombëtar i ushqimit, por për të këthyr tek biseda. Zonja Çomo? Tere, vëndi pritës, pra vëndi ku vinë personat që pësojnë helmime ushqimore apo që regullime të tubit tretës, sigurisht për moshën mbi 14 vjeçare është urgjenca e shërbimit infektiv, ose më sakt edhe urgjenca e shërbimit infektiv, sepse është urgjenca e shërbimit pediatrisë, është mjeku i familjes, është mjeku pediatër dhe në fund fundit, ne me pala që investigojmë nga ana e pyetjeve që i bëjmë një personi i cili paraqitet në spital me çrregullime të tubit tretës, e thëndryshe pak më gjërë të dyshuara si helmime ushqimore. Natyrisht në investimi që ne bëjmë, apo në pyetjet që ne bëjmë, për çfarë ka konsumuar personi i cili paraqitet me dhimbje barku, temperaturë, me dhjella, ti e drejton pyetjen kryesisht te ushqimi që konsumon jashtë shtëpie, dhe po ju siguroj që në një pjesë të rasteve ke njerëz që konsumojnë edhe ushqimet që janë gatuar brenda shtëpisë, sigurisht jashtë rregullit që është higjiena personale, familjare, dhe unë do isha shumë insistuese që njerëzit duhet të ruajnë fort higjienën personale, prindrit nëse janë gatues të ushqimit, ose fëmija nëse mund të jetë personi prurës infeksioni në kushte shtëpie. Ta lidhim pak më shumë me fëmijët e shkollave, sepse... Unë jam dakord me këtë insistimin tuaj për këtë lloj elementi për diskutuar, por shkolla është 9 muaj, infeksionet janë 12 muaj. Jam shumë dakord. Dhe qershori deri shtatori që është pushim në për shkolla, e ke fluksin më të madh të personave që kanë çrregullime të tubit tretës nga keqmbajtja e ushqimeve, nga mungesa e higjienës, dhe po ju siguroj që infeksionet janë me natyrë virale, me natyrë bakteriale, me natyrë parazitare, ose kur ti ke intolerancë kashi disa ushqimeve që je duke përdorur. Grup moshat e fëmijëve, nga klasa e parë deri në fund të gjimnazit, që u vinë gjatë 9 muajve të vitit shkollor në spital. Çfarë nga helmime ushqimore kuptohet? Nga sa i kanë kryesisht? Për të qenë më korrekte, në sezonin e ftohtë, pra kur fillon shkolla, deri kur je në gjithë sezonin e dimrit, nuk ka shumë infeksione nga salmonela që merren rëndom në stinën e verës. Kemë shumë infeksione me natyrë virale dhe unë kam kënaqësi të them që për rotavirusin, që është një nga shkaktarët viral që jep dhimbje barku, të vjella, diare dhe që është goxha kontaminus nga një person te një person tjetër, është futur vaksina me rrugë zyrtare. Që do të thotë është një armë e madhe që e ka në dorë prindrit për t'ja u bërë fëmijëve, e cila është futur në kalendarin vaksinal dhe që të mbron në mënyrë të jashtëzakonshme ty për ta transmetuar te një person tjetër. Unë jam shumë dakord me juve që unë nuk jam vetëm te fast foodi, duke qenë se punoj në një vend që ushqimet konsumohen në shumë vende tjera, mos e përjashtoj një lokal shumë luksoz. Pra, duhet dini që nuk përjashtohet një lokal luksoz në krahasuar me fëmijët që nuk ju jetë prindi ushqime vete, i ju jetë para që të blejnë aty. Me gjitha dhe i diskutojmë pasi të themi pas një hapësirë shkurtër publicitare. Jemi sërish në studio pasaj hapësirë publicitare dhe çështja e ushqimit të fëmijëve në shkolla nuk është shqetësim vetëm në Shqipëri. Bashkimi Evropian jep çdo vit 250 milion euro për vendet anëtare që fëmijët në shkolla të kenë një vakt pra nga institucionet arsimore. Ndjekim insertin e kthehemi pas pak.
fillim të vitit shkollor, Bashkimi Evropian duket se në qendër të vëmendjes ka fëmijët, jo vetëm sa i përket cilësisë së të arsimuarit të tyre, por edhe ushqimit të sigurt e afrimit të të vegjëlve me natyrën. Me fillimin e një viti të ri shkollor, skema frutave, perimeve dhe qumshtit shkollor në Bashkimin Evropian do të rifillojnë në vendet anëtare për 2019-2020. Sipas alertnews.al, e cila i referohet faqes së Komisionit Evropian, skema shkollore e BE-s synon të promovojë ushqime të shëndetshme dhe dietat e ekuilibruara përmes shpërndarjes së frutave, perimeve dhe produkteve të qumshtit, ndërsa gjithashtu propozon programe edukative për bujqësinë dhe ushqimin e mirë. Më shumë se 20 milion fëmijë përfituan nga ky program gjatë vitit shkollor 2017-2018, duke përvajsuar 20% të fëmijëve në të gjithë Bashkimin Evropian. Komisioneri për bujqësi dhe zhvillimin rural Phil Hogan tha se adoptimi i zakoneve të shëndetshme të ushqyerit që në moshë të re është i rëndësishme dhe se fal skemës shkollore të BE-s, qytetarët tanë të rinj jo vetëm që do të shijojnë produkte cilësore europiane, por do të mësojnë gjithashtu për ushqimin, bujqësinë, prodhimin e ushqimit dhe punën e palodhur që vjen me të. Çdo vit shkollor shpërndahen gjithsej 250 milion euro për skemën në fjalë. Vetëm për vitin shkollor 2019-2020, 145 milion euro ndan për frutat e perimet dhe 105 milion euro për qumshtin dhe produktet e tjera të tij. Megjithse pjesëmarrja në skemë është vullnetare, të gjitha vendet anëtare të BE-s zgjodhen të marrin pjesë ose për një seksion ose për të gjithë skemën. Konsumi i frutave dhe perimeve të freskëta dhe qumshtit në Bashkimin Evropian nuk plotëson rekomandimet ushqyese ndërkombëtare ose kombëtare. Nga ana tjetër, konsumi i ushqimit të përpunuar, i cili shpesh është i lartë në sheqer, kripë yndyrë ose aditiv të shtuar, është në rritje. Dietat jo të shëndetshme së bashku me aktivitetin e ulët fizik sjellin mbi pesha. Kjo është arsyeja pse Bashkimi Evropian ndërmerr veprime për të ndihmuar fëmijët që të ndjekin një dietë të shëndetshme dhe stilin e jetës. Kjo nisëm po zbatohet që nga 1 gushti 2017 në një kornizë të vetme ligjore për më shumë efikasitet dhe një përqendrim të zgjeruar në shëndet dhe arsim. Skema mbështet shpërndarjen e produkteve, masat edukative dhe masat informacionit. Qëllimi i tyre është të lidh fëmijët me bujqësinë dhe të mësojë ata për zakonet e shëndetshme të ushqyerit. Ndërkaq 11 tetori, pra datë para pak ditëve, njihet si dita botërore e obezitetit, e vendosur për herë të parë në vitin 2015. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, të paktën 2.8 milion njerëz vdesin çdo vit si rezultat i mbipeshjes së obezitetit. Pra ndalimi i obezitetit kërkon bashkëpunim nga të gjithë anëtarët e komunitetit. Obeziteti është një nga shkaqet kryesore të shumë sëmundjeve kronike, duke përfshirë sëmundjen e zemrës, e mëlçisë, diabetin dhe disa lloj kancerësh. Obeziteti është rezultati një çekuilibri midis kalorive që individi konsumon dhe kalorive që shpenzon. Një dietë e shëndetshme e shoqëruar me aktivitet fizik, siç është ecja, ndihmon në parandalimin e mbipeshës. Sipas OBSH-s, në 2025-ën, 2.7 miliard njerëz në të gjithë botën do të vuajnë nga mbipesha dhe obeziteti. Një nga objektivat sipas OBSH-s është rritja e vetëdijes për rëndësinë e ushqyerjes së shëndetshme. Në vim të këti materialit pa që fandohet në Bashkimin Evropian me mbështetjen që u jepet fëmijëve për një ushqim falas, është një raport i fundit i UNICEF-it në lidhje me Japoninë. Japonia ka fëmijët më të shëndetshëm, mban numrin 1 në botë në raport pra me vendet të tjera, qoftë Bashkimit Evropian, qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka numrin më të vogël të fëmijëve nën peshë dhe numrin më të vogël të fëmijëve mbi peshë dhe kjo fal një vakti të cilës fëmijët, nxënësit e shkollave, flasim gjithmonë për nxënësit e shkollave, në Japoni e kanë të detyrueshëm një vakt, pra një drekë në shkollë dhe gjithmonë të ofruar nga shkolla me diku një kombinim kalorish dhe 600-700 kalori për vakt dhe nuk lejohet ushqimi me vete. Pra fëmijët duhet konsumojnë ushqimin e ofruar nga shkolla. Zonja Hoxha, një paralele ndoshta me nismën tuaj, pavarësisht se juaj pastaj në formë dëgjësimi dhe vullnetare e njerëzve. Si ka ecur fushata juaj apo si më saktësisht si lindi ideja për këtë fushatë? Dhe që të jemi sinqert, si ide më ka lindur pikërisht pasi drejtoria e kopshtë dhe qerdheve në bashki nisi ndryshimin e mënyrës në për qerdhe, për fëmijët. Dhe them drejtën me një fjalë, kjo gjë duke qenë se edhe djalin e vogël në atë kohë e kisha në çerdhe, realisht ishte një gjë shumë e mirë që ndodhi.
Dhe mendova se si këtë nisëm të vazhdojmë se okej, qerë dhe kopshë, pasaj vim të shkolla. Dhe duke qenë se Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit vetë në fokusin e vetë ka sensibilizimin e konsumatorit, stafi jonë ullëm dhe mënduam që të nisim një pikërish një fushat përsa i përket të ushqyerjes së shëndetshme të fëmijët. Dhe morëm shkollat publike, duke qenë se janë shkollat të cilat nuk ofrohet një vakt, pikërish për të krijuar këtë pjesën e balancimit të vakteve, atëherë menduam se si ne mund t'i vim në ndihmë duke i dhënë pikërish një informacion sa më shumë se si këta fëmijë ushqehen shëndetshëm, por gjithmonë duke drejtuar dhe prindërve që t'i vëmë fëmijëve bukën me vete. Prandaj u quaj ushqehu shëndetshëm, merr bukë me vete. Si është shtrirë kjo fushata e sensibilizimit? Atëherë, kjo pikërisht si nisëm ka filluar vjet me fillimin e vitit akademik 2018 në bashkëpunim me drejtorinë arsimore në shkollat publike të Tiranës. Pikërisht jemi drejtuar fëmijëve të moshës 6 deri në 10 vjeç, pra këtë kemi marrë se target group. Pasi mendojmë që pikërisht që si ashtu se kundër është dhe qëllimi fushatës, edukimi i zakoneve të për ushqyerjen e shëndetshme duhet fillojnë që në moshë të hershme dhe pikërisht këto zakone nëse arrin të merren në këtë moshë zgjasin që gjithë jetës. Dhe për të qëllim u fokusuam pikërisht në këto mosha. Aktualisht, duke qënë se pam që është një fushat e cila jo vetëm po përkraje shumë nga fëmijet, pra fëmijet ishën shumë të interesuar për të gjë, po ashtu dhe prindrit, por edhe drejtoria arsimore, e menduam ta ribëm, ripërsërisim, dhe këtë vit akademik, dhe duke shtuar dhe disa element të tjerë, si që sporti, për arsye sepse kur themi ushqehu shëndetshëm, në parim kemi të jetojmë shëndetshëm, dhe të jetohet shëndetshëm pa diskutim ushqimin që lidhur me sport, pra me aktivitetin fizik. Përsa i përket kësaj fushate, është aplikuar në rreth 49 shkolla publike, janë informuar rreth 1800 fëmijë, por në informimin që ne bëjmë janë të përfshirë prindrit dhe mësuesët, pasi është një proces i cili fëmija duhet të bëj bashkë me prindin dhe në këtë fushat nuk është vetëm thjesht një flet palosje, por është rreth një orë mësimi, ajo që ka ne bëjmë, ku kemi edhe një insert animuar ku fëmija si mësohet se kush janë ushqimet e shëndetshme, se si ata t'i ndajnë ato mbi bazë ngjyrash pra për të bërë sa më afër fëmijëve, gjithashtu ka dhe pyetje të ndryshme pasi përsa i përket dhe shijeve, pra ku fëmijës i themi, jo vetëm teorira, pra ku shësh ushqime shëndetshëm, por ti a ha këtë ushqim, pra a ke ndonjë nga këto ushqime të cilat ti nuk i ke provuar asnjëherë, ose i ke provuar dhe nuk të kanë pëlqyer, duke i thënë fëmijës që gjithmonë shihet ndryshojnë edhe me kalimin e moshës. Pra, hajtë mundohemi që këtë ushqim të shëndetshëm të cilat ti nuk të pëlqen si shihet, si e si ne ta alternojmë me diçka tjetër që ti ta marrësh. Pra, është një orë edukative që zgjat rreth një orë. Dhe realisht mendojmë se është mjaft e suksesshme, sepse nuk është vetëm thjesht një postulat marrim bukën me vete, por edhe se ta përgatisim atë, dhe ashtu sikur se tha dhe drejtore, doktor Eshe Mekja, që t'i japim dhe këshilla sa më të vlefshme se çfarë ushqime ata duhet marrin me vete, ushqime të cilat mos të prishën, mos të pra ka një sër këshillash që janë brenda kësaj fushate. Zonja Çomo, diçka ju mbeti nga pjesa e parë? Dhe si duke një iniciative t'il, edhe si prindë, jo vetëm si mjekë? Iniciativa është shumë mirë dhe është ajo që më përmënda pak më parë që fëmija edukohet, që në fillim si ushqehet, nuk është se lind i edukuar qëfar do t'haj, dhe qëfar shikon, konsumon. Nëse mami rrim me baked rolls, apo me patatina, apo shoku i klasës rrim me këto ushqime, atëre ka u i ti shkon të ajo tendencë. Por në fundit ka një gjë. Duke marrë së punë të nga inserti juaj lidhur me ushqimet që kanë hiperkalori, si që është hamburgeri, apo ushqimet tjera që janë të skuqura, që kanë erëza brënda, janë ushqime që japin edhe diare, pra heqe barku, sepse është ushqim i fort për të tretur nga stomaku i një fëmije dhe për të përthithur nga zora, duke ditur që ushqimi shpërbëhet në stomak dhe përthithet nga zora, një ushqim kaq i fort, pra i fuqishëm, me erëza, i skuqur, i dhjamosur, me shumë sheqerë nga brënda, bëhet vetë shkak të kesh diare. Pra ti nuk ke infekcion, po ke intolerancë, si pasoj e këti ushqimit të fort, që është për një stomak dhe një zorë
që është një fëmijë i vogël. Dhe kjo fillon në mënyrë graduale dhe duke u edukuar në këtë mënyrë, ty të pëlqen ai lloj ushqimi. Fëmia nuk e di çfarë është sanduiçi, çfarë është hamburgeri, çfarë është patatina. Fëmia si mësohet. Natyrisht atraksioni i reklamës kur ti kalon në një market apo në një vend tjetër është realisht shumë i madh dhe aftësia e prindrit është që ta edukoj fëmijën që duhet ai këtë lloj ushqimi dhe shija edukohet. Është si i rituri kur ka një smundje, si një smurë që vuan nga diabeti. Po marr një shembull fare spontan. Një smurë që vuan nga smundja e sheqerit, ti i thua 1 2 3 4 nuk do e konsumosh. Ai që është njëri i rregullt e bën dhe është vazhdon të jetë i shëndetshëm duke bashkulltuar me smundjen, ndërsa ai që nuk është i rregullt vazhdon të eci, të evoluojë duke pasur komplikacione nga smundja që ai ka. Unë jam detyruar të lidh me smundjen për shkakun se unë me smundjen merrem, kështu që detyrimisht do dal te pjesa e këtyre ushqimeve, e mbajtjes të këtyre ushqimeve dhe ajo që ju thoni bashkë me zonjën që prindrit të jenë të kujdesshëm për t'i ofruar ushqime, të cilat nuk do prishen gjatë kohës që ti ja ofron në orë të tëra për ta mbajtur derisa ai e konsumon. E shpesh mund ndodhi që fëmia, siç e ka marr pako ushqimin, e rikthen prapë, ë, në kushte shtëpies pse i ka pëlqyer diçka. Po ti japësh para edhe ushqimin herë hera e blen, sepse ka dhe ndoshta fëmijët ngajherë ndihen keq, shoku apo shoqja po blen, unë s'po blej, po ha ushqimin e shtëpisë. Edhe prandaj edhe ne gjithmonë mundohemi që të edhe në këtë që bëjmë, që gjithmonë fëmia të jetë në pra bukën me vete ta përgatisim bashkë me prindin. Pra, pak a shumë prindi di shijet e fëmijës dhe duke përgatitur vetë nuk besoj se ai do ta kthejë mbrapa, sepse po merr diçka të padëshiruar. Ashtu sikurse i themi dhe pjesa tjetër që okay, nëse neve kemi konsumuar në drek mishpule dhe na ngel ajo pjesë, atëherë ne me prindin ta bëjmë sanduiç për nesër në shkollë. Në këtë mënyrë, edhe kur sem nuk shpërdorojmë ushqim, duke menduar që shumë fëmijë në botë sollëtesin nga uria. Pra, se si ato dihet, fëmijët gjithmonë janë prirur mbas gjërave të cilat janë më afër fëmijëve, siç janë salçiçet apo mos përmendim tani. Që janë më të buta, që janë më të buta dhe janë të shpërbëra pa. Janë të shpërbërë. Ndërkohë që mundohemi që se si këto hajt i alternojmë me një gjë tjetër, se si majonezën ta alternojmë me një, si që thamë pak më përpara, apo një salqiqe ta alternojmë me mishën e pulës, pa diskutim, nuk jemi të prerë me thikë, dhe fëmijët tanë, pra, konsumojnë. Po pa tjetër. Edhe djali im her pas here kërkon që të hajë të konsumoj një sufllaqe, mos bëjmë tani këtu. Pa tjetër, nuk ka. Është ushqim për të konsumuar. Është ushqim për të konsumuar. Jo, konsumuar. Ideja është që në të përgjithshme në gjës, fëmijët ne të mundohemi të japim ushqime të shëndetshme. Dhe mos t'ja mbushim gjithë vaktet me këto lloj ushqime që nesër prap ne si prindër dhe ai si fëmijë do vuaj obezitetin apo do vuaj një sër smundjesh që doktoresha është më pranë. Dhe në vazhdim e kësaj, duke qenë se ti do ushqesh dhe do vazhdosh prap mësimin, nëse ha një ushqim të rënd, ty të bie efikasiteti. Pra duhet hash diçka të lehtë që të kesh rendiment të mirë. Dhe po dëgjosh në botë, dreka nuk hahet shumë e fortë, sepse njeriu ka për të punuar pas atyre orëve. Nëse ti konsumon të parë, të dytë, të tretë, kush hahet i fortë? Në darka. Pra konsumohet. Tani ka problem kjo që tani ta ham herët, ta po von, mos ta ham fare apo ta ham lehtë, apo të ngjeshin e fortë. Tani nëpër mencat, ta shoquaturat menca që janë tani që ofrohen nëpër institucione etj. Me radh, është që ti nuk mund të hash rënd në drek dhe ke për të punuar, sepse të bie rendimenti nëse ti konsumon shumë ushqime. Okay. Burrat konsumojnë çik më shumë, me të vërtetën, por kjo është e vërtetë. Unë dua të jap hapësirë në fakt edhe atyre që përballen çdo ditë në terren me këta që ne po quajmë tregtar ambulant. Unë kam biseduar me zotin Toni Beni, është shef i kontrollit të territorit në Policinë Bashkiake të Tiranës. E ndjekim çfarë thotë pra të punën e përditshme e kthemi në studio. Në lidhje me ambulantët të cilët janë pranë shkollave, ka një periudhë prej mbi 2 vjet ose rreth 3 vjet ambulant të pa regjistruar dhe pa leje nuk afrohen pranë shkollave. Arsyeja është pasi ne kemi gjobitur të gjithë kategorinë e këtyre ambulantëve të cilët janë afruar pranë shkollave.
nuk mund të them 100%, sepse absolutja është vështirë që të thuhet. Megjithatë, ne me punën tonë të përditshme bëjmë të mundur që pranë shkollave kjo kategori mos të afrohet. Pranë shkollave afrohet dhe një kategori tjetër, të cilët janë subjekte të regjistruar që mund të kenë selim pranë shkollës ose jo, të cilët tregtojnë produktet e tyre ushqimore pranë shkollave. Dhe me këtë kategori, ne kemi marrë masat dhe lirimin e hapësirave publikeve të cilat janë pa leje nga Bashkia Tiranë. Rasti konkret, pra kategoria e dytë që ka fola, ata të cilat janë regjistruar me një seli, me një aktivitet, pranë ose jo shkollave, nuk kanë patur leje për ushtrimin e aktivitetit në hapësirë publike. Dhe kjo kategori absolutisht është gjobitur, vetëm për vitin shkollor 2018-2019, pra viti vjetëshëm shkollor, janë marrë nga kjo kategori rreth 220 masa administrative. Ose në qofse flasim për vitin që jemi tashmë 2019-2020, pra vitin shkollor, dhe i sot që po flasim janë diku ke 16 masa administrative të marra kundrejt kësaj kategorie. Jemi objekt i një presioni të disa rrjeteve sociale në lidhje me ushtrimin e detyrës. Mund t'i keni parë foto ose video në për rrjete sociale, kur polici bashkiak është detyruar që të ushtroj detyrat e tij funksionale, krahasisht kësaj shtrese në nevojë, por në fund fare është një ambulant i cili ushtron aktivitetin e tij të paligjshëm në hapësirën publike. Jemi sërish në studio. Zonja Çomo, nga fast foodet. Duhet merrem pak me ju, sepse gjithë përgjigjet tuaja kanë qenë absolutisht vlefshme, por nuk më keni saktësuar diçka. Nga fast foodet, sa fëmijë vijnë të helmuar? Shifër sigurisht konkrete nuk keni, dhe nga tregtar ambulant. Flas zonës shkollash kryesisht. Për të qenë korrekte, të paktën ne intervistojmë personin që ka ardhur i smur dhe ka halka tjera, që është Instituti i Shëndetit Publik. Jemi diku drejt fundit, kështu që punë po evoloj. Nëse një njeri është nga një fast food, është e pa mundur të gjesh, sepse a i ka qënë në fast food, ka konsumuar një ushqim në vënd tjetër, ka konsumuar në shpi, i ka dëndorën dikujt, nuk ka ruajtur kushtet higjienës sanitare, ju siguroj për një gjë që naturisht në spital vjen një kategori më e rënduar pacientës që kanë problematika. Ajo që ka unë duhet tem, që ndoshta për ju e mund duket pak jo e besushme, është që nuk kemi realisht një fluks të madh personash të infektuar që kanë ngrënë në një fast food të caktuar. Dhe investigimi bëhet, ju siguroj, në mënyrë shumë korrekte dhe më shumë tendenca ka qenë nga tregtues më të mëdhenj se sa nga ata që janë në vendet vogla. Ka dhe një problem që fast foodi e mbaron shpejt shitjen, teorikisht. Dhe në qofë se ai e mbyll gjithçka brenda orëve, ai është në rregull me ato që ofron. Pra që mos godasim pa funde, pa diskutim. Jo, nuk duhet të godas fast foodet, absolutisht. Unë personalisht jam për slow food, por në raport me atë që edhe ju sinon, që prapë të orientojmë prindrit, pa diskutim fare që që të qojmë fëmijët me ushqime vete. Me ushqime vete, kjo është një ndërmarje shumë e vlefshme, e cila mbron shëndetin e popullatës, e cila të mbron nga smundjet, nga infekcionet e ndryshme, të mbron nga obeziteti dhe të kulturon për të qenë njëri i shëndetshëm edhe në të ardhmen tënde, duke luftuar shumë smundje tjera që akumulohen, pra shtohen në vite, dhe ti e dëgjon alarmin e kësaj pjese në një periudhë realisht të re, qoftë për smundje të aparatit kardiovaskular, sistemit nervor qendror, apo shumë smundje tjera, kështu që këto nisma duhet vlerësuar, popullata duhet sensibilizuar. Nuk duhen ofruar lek me vete, sepse ai është tundus për fëmijën, dhe nëse fëmija nuk e ka atë me vete, ai nuk tundohet deri mbrapa për të mos u ofruar tek shitësia ambulant, që ka një ushqim i cili mund të jetë i rrezikshëm. Duhet themi të vërtetën që ka dhe njerëz që ofrojnë ushqime që janë krejt korrekte, për riskun që ka, ushimi është të thërë. Dhe në këtë rast, më në fjellë, fëmija është pa diskutim ajo që diskutuaj që nuk duhet dhënë leku me vete. Pastaj,
është prindja i që e zgjedh kush nga këto, pra kur japim fëmijës ushqim jashtë shtëpis, është i shëndetshëm apo jo, por asnjëherë mos ta lëmë zgjedhje në dorë të fëmijës. Pra duke i dhënë lekun fëmijës dhe fëmija të shkojë dhe të zgjedhë vetë se ku do hajë. Edhe duhet të sensibilizuar prindin që çfarë duhet të ofrojnë më shumë për që ata të marrë të u përgatisin. Pra çdo gjë nuk ka gjë të ndarë, më vete fëmija, më vete jo, janë të gjitha kompleks. Pra prindi është bashkë me fëmijën dhe pa diskutim në radhë parë hajtë edukojmë dhe prindit, sepse duhet jemi... Ky është qëllimi kryesor. Ky është qëllimi kryesor, që të edukojmë dhe prindrit që kush janë produktet e shëndetshme që fëmija duhet konsumoj, e ndarë këtë me mosha që në fund të gjithë shka e gjithë që bëhet për të mirë në fëmijës dhe nesër, mos të vuajmë për një fëmijë obez apo për problemet të ndryshme shëndetësore. Mos arëm e një gjë që fëmijët mund të androjnë ushqim me njëri tjetërin. Që do të thotë? E kemi bërë gjithë. E kuptojnë, e kemi bërë gjithë. Zonja Qoma dhe Zonja Hoxha ju falenderoj që ishte pjesë e emisionit të ndërësot. Jemi në fund të këti programi, jemi të pjesën e denoncimeve në fakt, por para se të kalojmë tek denoncimet, unë kam një njoftim që ma kërkuan të publikoj, është shoqata e fermerëve të Myzeqes. Në fakt, më dërguan një njoftim në lidhje me një protest që ata do të zhvillojnë ditën e hënë, në orën 12, në rrethrotullimin e Savrit në Lushnjë. E lidhë me fermerët, sepse fundja ne nga ata ushqemi, kanë disa kërkesa të tyre, do të gjenë më vonë edhe në portalin alertnews.al. A shikues të ndëruar, çdo kush që mund të denoncojë nga ju, që ka dëshirë të denoncojë nga ju, çdo problem që i ka noset në lidhje me sigurinë ushqimore dhe çdo problem tjetër të cilësisë së jetës, siç po shikoni edhe në ekran, është numri jonë i telefonit, janë edhe rrjetet sociale ku ju mund ta dërgoni. Para se ndjekemi në sertin e fundit që janë dy denoncimet bëra në formën e një kronike, ne kemi është denoncimi i ardhur së fundmi pak para fillimit të emisionit dhe nuk ishim mundësi ta bënim kronikë, pra ta inkorporonim atë kronikën e fundit. Bëhet fjalë për një denoncim nga një qytetar në Tiranë, siç e shihni edhe në pamje, bëhet fjalë për një market, marketi Jata sipas denoncimit të asaj, në Unazën e Re, pranë Astirit, shohim sallame, nën produkte mishi që mbahen në temperatura ambienti. Normalisht me ligj, me çdo rregull të sigurisë ushqimore nën produktet e mishit mban në temperaturë nga 0 deri në maksimumi 6 gradë. Në emisionin e kaluar ne kemi pasur një matje të tillë të temperaturave në frigorifer nuk gjendeshin, por gjithsesi kjo është shkelje absolute e ligjit dhe rrezik për konsumatorin. Bashkë do të shihemi të mërkurë në arshme, ky emision ritransmetohet të martën në orën 15. Deri atëherë mirupafshim. E blerë sot në një nga supermarketet më të mëdhaja në Durrës, Extra Market. S'kemi fare siguri për asnjë lloj gjëje. Bëhet fjalë për çokoladën Milka, që fëmijët tan mund ta blejnë, ta konsumojnë dhe të mos e shikojnë datën e skadencës. Ky është denoncimi që ka ardhur pranë qendrës së emisionit Alert nga një zonjë nga qyteti Durrësit. Siç duke qartë edhe nga fotografitë të dërguara nga zonja, ajo ka blerë një çokoladë Milka, afati i përdorimit të së cilës në Extra Market kishte përfunduar më 30 gusht të vitit 2019, ndërsa dita blerjes, bashkë me kuponin tatimor, shënon fiks një muaj mbrapa 30 shtator 2019. Ndërkohë denoncimi i dytë ka ardhur edhe nga Spitali Shefqet Ndroqi në Tiranë, i njohur ndryshe si Sanatoriumi. Një pacient denoncon mënyrën e punës së mjekëve dhe pakujdesive. Siç duket qartë edhe në foto, së pari mjekët punojnë pa dorashka, e veçanërisht në momente të marrjes së gjakut. Por kjo shkon edhe më tej kur mjeku, shiringën e mbushur me gjak e vendos në tavolinën e ushqimit të pacientëve. Është pikërisht kjo tavolinë ku është vendosur shiringa e gjakut dhe pranë saj tabakaja me ushqim. E vendosi shiringën me gjak në tavolinën kur shqehemi dhe vazhdoi të merrte gjak tek pacienti tjetër, thot denoncuesi për emisionin Alert.